Hapësirat publike në qytetin e Elbasanit janë zaptuar nga bizneset, përpasoj qytetarët janë shqetësuar përballë kësaj situate. Në shumicën e rasteve janë bizneset ato të cilët zën trotuaret me reklamat e tyre. Në mënyrë të vazhdueshme, Inspektorati i Bashkisë ka ndërmarrë aksione për lirimin e hapësirave publike. Vetë kryeinspektori Dritan Ekmeçiu deklaron se këto aksione do të vazhdojnë dhe do të shtrihen në të gjithë qytetin. Sipas tij, janë rreth 300 biznese të cilët janë konstatuar që zaptojnë hapësirat publike, duke ju shmangur kështu taksës së bashkisë. Aksionet e vazhdueshme nga ky inspektorat do të bëjnë të mundur që bizneset të shlyejnë taksat pranë bashkisë dhe hapësirat publike t'i rikthehen qytetarëve.